Një drejtoresh si ajo. Moli ishte mësuese në një shkollë private. Atë vit i kishte rastisur të kaloj shpesher pran shkollës në Lojfil të qytetit Kentucky, SBA, e cila ishte në proces ndërtimi. Sa herë që gjëndej pran asaj shkolle, thoshte me vete, lumë ata që do t'japin mësim në këto ambiente. Një dit, teksa kalonte pran saj dhe mendonte mbi fatin e madh të stafit pedagogjik që do t'jepnin mësim në atë shkollë, një mendim tjetër që i erdhi ishte, përse të mos aplikoj, por duhem mruar drejtoresh në këtë shkollë. Në fakt, ashtu bëri. Aplikoj dhe fitoj të drejten për të drejtuar shkollën e re. Ishte viti 1995 dhe fjedhimi i vitit të parë shkollor në atë ndërtes moderne. Por, problemi ishte se 80% e nëzënzve të asaj shkollet të mesme jetoni në kushte ekonomike të rënda dhe vetëm 15% e nëzënzve e vazhduan vitin ardhshëm. Pyetja që e shqetëson të drejtoreshën ishte, po 80% e nëzënzve, ku do të vend dhe qfar do të bëhen? Vetë mësuesit dukeshin të demoralizuar dhe engushollonin veten me njëri tjetrin me fjalët. Kanë nxënës që kanë fat dhe mund të çajnë në jetë. Ka të tjerë që fati ka gozhduar përjetësisht për të mos ecur para. Por drejtoresha Moli nuk mendonte kështu. Ajo vendosi të bëjë diçka për ata fëmijë. Ajo besonte fuqishëm se çdo nxënës gëzon të drejtën për të vazhduar studimet universitare dhe për të bërë dikush në jetë. Për këtë vendosi të shkund dhe t'u jap një identitet të ri, fuqizues dhe jo demoralizues. Gjë e parë që bëri ishte se shëmbi për tokë murin që rrethonte shkollën e mesme nga ambientet e universitetit. Sipas saj, ai mur ishte ndarës i dy mentaliteteve, i atij që ishte shkruar të jetë një të shtak në jetë dhe atij tjetrit që ishte shkruar të çaj përpara. Ajo besonte se nxënësit e shkollës së saj të mesme dhe ata universitar duhet të ndanin një ambient të përbashkët pa murën ndarës. Nxënësit e mi duhet të besojnë fuqishëm se edhe ata mund të ndjekin studimet universitare, përsëriste shpesh Moli. Hapi dytë ishte ofrimi mësime beshtes brenda ambienteve të shkollës për 4 vite rresht. Dhe hapi më i rëndësishëm ishte se vendosi të ndryshoj formën e vlerësimit të nxënësve të shkollës. Kështu, përveç vlerësimit me A, B, C sipas pikëve të marra, ajo shtoi edhe një vlerësim tjetër, që ishte NY, e që do të thoshte not yet, akoma jo. Sipas këndvështrimit të drejtoreshës, nxënësit besonin në dështimin e tyre përfundimtar në rrugën e dijes. Ata kishin adoptuar kulturën e dështimit në formë të prerë dhe silleshin sipas kësaj bindje. Shumica e tyre as detyrat e shtëpisë nuk i kryenin. Përderisa ata besonin se ishin dështak, përse u duhej të lodheshin e të bënin edhe detyrat? E çfarë u duheshin? Kishte edhe nxënës që i bënin detyrat pak a shumë siç u kërkohej, por gjithmonë zgjidhnin rrugët më të lehta dhe më të shkurtra. Në fund të fundit, përderisa ishin dështak, përse të lodheshin më shumë? Për këtë, ata merrnin vlerësime si D, F. Ata nuk shihnin për te i marje së vitit, gjithë të cilën u amundsonin ato nota që mernin dhe a i pak mund që derdnin. Drejtoresha futi me insistim sistemin e vlerësimit në Y, not yet, akoma jo, për çdo nxënës që bënte përpjekje minimale. Mesazhi që u përcille nxënësme nga ky vlerësim ishte, mësuesi beson se unë mund të jap më shumë. Dhe ky mesazh filloi të jap rezultatet e para, dukej sikur shkolla po rilind. Mësues dhe nxënës filluan të ndërveprojnë dhe të bashkëpunojnë më shumë. Notat filluan të përmirësoheshin ndjeshëm, derisa erdhi një kohë kur mësimet private pas dite u hoqën përfundimisht. Në vitin 2008, lidhja kombëtare e drejtorëve të shkollave të mesme në SBA e zgjodhi Molin si drejtoreshën më të mirë për vitin 2008 në të gjitha shkollat amerikane, nga 48.000 kandidat për këtë çmim. Ajo e meritoi këtë çmim për shkak se kishte arritur të mbjellë shpresë tek nxënësit e saj. Ajo u kishte dhënë identitet të ri, sipas të cilit ata mund të kishin sukses dhe të vazhdonin edhe studimet universitare si shumë bashkëmoshatar. Ajo i kishte hequr fjalën kurr nga fjalori i shkollës së saj dhe kishte zvendosur me akoma jo, gjë e cila bëri ndryshimin e madh në jetën e atyre nxënësve.